Për shkak të rritjes së numrit të denoncimeve për krimet kibernetike tashmë në drejtoritë vendore të policive, është krijuar seksioni i posaçëm që do të merret me hetimin e këtyre denoncimeve. Një e tillë ndodhet edhe në drejtorinë vendore të policisë Elbasanit, e cila ka hetuar dhe zbuluar disa raste. Një nga specialistët e këtij sektori tregon rastet, por edhe pasojat që vijnë nga këto lloj krimesh. Policia shtetit në vitin 2023 me ristrukturimin e saj për të qenë sa më pranë qytetarëve në lidhje me krimet kibernetike që ndodhin, ka krijuar seksionet e posaçme në çdo drejtori vendore, që është edhe seksioni hetimit krimit kibernetik në drejtorinë e policisë Elbasan. Për vitin që kanë pas, kemi pasur gjithsej 11 raste ku qytetarët kanë ardhur dhe kanë paraqitur kallëzimet e tyre në zyrat tona në lidhje me keqpërdorimin e dhënave të tyre në rrjetet sociale. Doja të veçoj dy raste të cilat kemi pasur së fundmi. Një rast që ka ndodhur në Librazhë, ku janë kryqëzuar të dhënat e një shtetëse, dhe pas veprimeve timore që ne kemi kryer, është arritur të zbulohet autori i kësaj vepre dhe kemi bërë shpallën e kërkim të tij. Gjithashtu, në fund vitin e vitit që kanë pas, kemi bërë arrestimin flagrant të një shtetësi, pasi kishte krijuar një numër shumë të lartë profilesh në rrjetet sociale, duke keqpërdorur të dhënat e një personi tjetër, si dhe duke e përndjekur atë shtetë. Në përgjithësi, kallëzimet që janë bërë në zyrat tonë kanë qenë të vajzave dhe grave, të moshës mbi 25 vjeç, të cilët këtyre personave janë krijuar profile false me të dhënat e tyre. Gjithashtu duke shtuar edhe komente ofenduese, denigruese në ndaj personit të saj. Kjo shoqërison një sëmundje një shqetësim shumë të madh, pasi personat të cilat preken nga kjo pjesë, të cilët krijojnë profile sociale, të cilët ucënojnë figurat e tyre, krijojnë shqetësim në familjet e tyre, akumulohet një stres shumë i madh nga personi, i cili mundsohet deri në marrjen e një mase ekstreme për jetën e vet. Mesazhi që ne si polici duam t'i përcjellim qytetarëve është që policia është gjithmonë vigjilente ndaj këtyre rasteve. Duhet të dërgojmë mesazhin që personat të cilët shantazhohen në rrjetet sociale, që u krijojnë profile rrjetet sociale, të paraqiten në zyrat tona, sepse çdo rast do ndiqet me prioritet më të lartë deri në dokumentimin e rastit në fjalë edhe vënien para përgjegjësisë së autorëve të dyshuar. Por ndjekja penale e këtyre rasteve është vetëm njëra anë e medaljes. Personat që bien prej e këtyre krimeve, në shumicën e rasteve janë të rënduar edhe nga ana psikologjike dhe emocionale, dhe natyrisht kërkojnë përkrahje dhe trajtim nga psikologët. Ne përfshihemi që në momentin e parë që bëhet denoncimi në polici dhe më pas i mbështesim ato nga ana emocionale dhe psikologjike që të japin një deklarim sa më real për atë çka i ka ndodhur dhe apo për veprën penale në të cilët presupozohet që të jenë përfshirë këta individ. Normalisht ligji parashikon që të jemi të përfshirë në çdo hallk të drejtësisë, që do të thotë ne thritemi dhe në prokurori dhe në gjykat, kur rastet pretendohet që do vazhdojnë deri në fund, si të thuash, të vendosin drejtsinë e tyre. Që do të thotë jemi të përfshira në rastet si të mitur ashtu dhe të rritur. Rastet që lidhen gjithmonë me kibernetikën janë ato që ne në përditshmëri kemi parë si përndjekje, ndërkohë tani ndodhet edhe në rrjetet sociale. Pjesa pastaj që fillohet të ngacmohet dikush në rrjetet sociale për ta vazhduar këtë ngacmim seksual dhe në përditshmëri, ashtu sikurse shantazhohen qoftë për të mira materiale ekonomike apo për shërbime të caktuara, dhe kjo pastaj përfshin si të rriturit ashtu edhe të miturit. Sot shikojmë dhe nga ato skenar që joshen të miturit për të kryer vepra të ndryshme penale, siç janë gjobvënia dhe kjo nëpërmjet rrjeteve sociale, apo siç mund të jenë eksperimentet me anën seksuale të tyre dhe përdorimi i tyre pastaj si viktima të mundshme të trafikimit apo risk trafikimi. Ne në fakt mendojmë gjithmonë atë pjesën e online-it apo të internetit, po ndodh një lloj si ato përndjekje apo krime vepra penale që bëhen në realitet, pavarësisht se në këtë fazë do kishim një rrjet më të gjerë, që do të thotë do kishte shumë individ që do t'i shikonin, po themi, video të mundshme, foto të mundshme, dhe kjo i trem njerëzit e panjohura, se do të thotë rrjetet sociale janë shumë më shumë të përfshira se sa ajo përditshmëria jon që komuniteti është më i kufizuar, dhe ndërkohë kjo është ajo frika më e madhe e njerëzve, që do të thotë lënë shenjë
nëse googullohet në emrin e tyre. Pa tjetër që shoqërohen gjithmonë me frikra të mëdhaja dhe me ndjenja të ankthit, ashtu si kurse në momentet të veçanta kemi dhe atë element të viktimizimit ose të ndjerit fajtor nga ana viktimës dhe shpesher kërkojnë që të tërhiqen. Ajo që është me rëndësi të dihet është që veprat të tilla që lidhen me dhunën për krahasi individëve që sidomos dhunën psikologjike, në këtë rast, sepse ndoshta nuk arrihet tek ajo fizike dhe dëmtimi i individit, janë vepra që nuk hiqen dorë, sepse kështu e ka parashikuar kodi. Në të tilla raste mundohemi që të gjejmë një zgjidhje dhe të orientojmë. Pra ne si psikolog kemi mundësi nëpërmjet institucioneve ku thërritemi që t'i rekomandojmë dhe t'i referojmë të raste tek një MF-t, pra njësi të mbrojtjes nëpër zonat dhe bashkitë ku jetojnë, dhe ndoshta edhe për të hartuar një program të përbashkët për të, po themi, rimë këmbur dhe për të vazhduar një jetë sa më normale ky individ, dhe sidomos pastaj nga IT-ja dhe të gjitha me radhë pjesa e kibernetikës të fshihen këto video dhe këto elemente që nuk janë bërë me dëshirën apo me DNA-n dhe vullnetin e lirë të individit. Në shumicën e rasteve, personat që kanë rënë prej abuzimit kibernetik, referuar materialeve të hetuara nga policia e Elbasanit, janë femra të moshës mbi 25 vjeç.